doing the humor. I'm doing the drawing, I mean. Parole e questo io? Po më që është ai më. Mirë dita, Olorë. Mirë dita. Më fal, një vizitë kemi. Vizitë. Të lutem vetëm 5 minuta, zotni. Çfarë? Ku iki? Ej, a, alo. Alo, o zotni. Më që më qërë s'lem, që qëfar njëre i hëmë. A bënë vish një minutë? Mirë dita, Olorë. Mirë dita. Mirë dita. Që vjenë ti? Më falë, vizit, kë nonën. Vizit, kom nonën e kom shku në spital që një mu është. Po në gjene kritike të lutëm. E ke shumë, po vizita është nesër të 10 dhe dhe në 12. Po, di bre, di po. Po, është nesër, po kjo është rast për më në shumë fe, se kjo është arpi i përbetit. Që ka më sëmish 5 minuta. Shkonit e doktore, po është atë e mjeku është, mjeku këtë sërë, e mërë një vërtetim. Se këtu ka regëllë dhe ka liqë. Po, regëllë, po këtu nuk pretë, sa në gjithë një këtë i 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 Pa, që fa e diodë, e... Kuhuna, theut, kove shkamer kjo kështot? Nuk ka, kove shkamer, nuk shumë, qëta shtarë. Legani, letë me zbatjerë në ta, letë se unë e... Pa e, pa e. Pa e. Ti... Tu është spital, nuk ka në mazgjas pazarë. Po, spital, po, ti mund ki lonë me hi, e këto nuk pilen. A, unë e ti t'lloa fetë, hale. Jo, unë s'kam nevojnë se unë e kumë pa, unë e kumë. E, konë kimi pa ti? Unë e teze, konë kjo ka në unë. Unë e kumë leonë bërësot një. A, dhe ti këshurë tezen? Shmërë, unë e leonë e kumë kimi këshurë tezen, e gërë. A, nga t'lloa tezja? Jo, daja. A, se panë cikë ka përna, hu më bërësot. A, dojnë ti? Jo, mërë, po unë e kumë pa, kjo ka me hi. Ta mërë du shmi donë kjo nënë e ka... Po dhe po për të kuptajnë e ti për të mirë... Bosh, besen e shumë... E kërë dorë, jo, në gëmë bërë... Pra kërë e këtu arë zërtarë... Shko me revertetimin të doktori, por... O e di po në sajnë rapi Gjermani që 12 vjetë se këmë pojnë unë, kuptam mërë... Shako pa i mërë të atë këmë qëvurë në Gjermania? Jo, mërë se më kequ, por që të mërë në zemër të odhen? O, 5 minuta të lutëm, që vërë për t'ja për dhe parë që... 10 minuta, njesë e pjellet dhe ndëmaj të vizita. Që për t'ja për dhe parë, vëtë. Uj, për pje parë, këto është Kosovë, në këtë Gjëmëni, ti mësune për Gjëmënia me valër është vetë. Që shmërë, që shmërë në nënë. U më veç 5 minuta, kuptu më është vetë. A, një minutë, veç ta shemë, mësyrë. Shko, mërë, Tonë këtë rrugë e bëhën apëja ti e tela, kjo se më nëmi bëhën e onë. Kjo s'ko ka nërmanë, për? Kushe ka shtilë, dhe të në punë? Shumë të dimë të shtu i shtilë. A s'ka konë se le që shumë e hi e qa? Jo, më mund ka lënë mërë ty, s'pe t'le mund ka lënë ty jo. E pëse vla ty t'le mu jo? Zdi gjorë, në. O, zëtë mi! Ej! Kishë me thëmë, vretja punët. Edhe jo që dora, mora vesh e. Lutë më këtë dhe. Pa tjem të jënë në gjumë të pushu të mach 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 në gjumë, a? Po e dibe, po të lutë. A i po dole? Kuptom mërë, kuptom mërë për të lutë në leherë. E, vje keqë. Të lutë mërë, për të lutë në shumë. Ti s'pe kuptom ndryshë, mu gjutë jo, shtu jo. O, pebre, që, e mirë. Që, pëse hini, a i? Që, pëse hini, a i? Kush është a i? Dikon për lehet, dikon për me konë që të veç mu së më ndemë rabu? Për shka? Se vla, se dikon për bon për jashim që shmër s'filet këto me hi? Për të dimi këmë rabu? Për të dimi një prekti? Për zotë ndem një minut për t'lut në mërë, a dimër burë mërë se ku pa që 12 vjetë në onë, kupto mërë? Kupto mërë burë mërë veç 2 minuta? Je njëri familjar, ki zemër, e prekën zemër t'lut e kë E mërë se mi që ka të më ta lërë si mërë. Se mërë kështu mërë, e që më shfarë jetë. Pa, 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 pa. Pa. Se mërë të përë. Që më i bërë mësë rrë do me qërë. Jo, mërë s'ka qërë. Jo, s'ka qyshë. A, të largohi, a të tjeri sigurimin që të ashti. Që shë ki qëftë? A? Pa, që përdi që më marrë rrë, vëmë ty. Që shë i marrë vërë shumë të ditë. Unë e sot du me hi këto. A, do është firë sigurimin, firë apë që... Kjo doktor duaj, pëtate, pëtë më po doktora? Në mbje keqë. A një akëm, unë do të me hisa dhe qyshë. Ku? Unë i këmë bëhë 30 km e marë këtu. Ska ma një dhe mërsa i këmë për mua?
Për ti si kum po mërbur për në nëntari, kum po... A, një mërësht, një orë në shenes. Që shë mërësht, pa, në shta desë mërësht, të shtikam në shenes. Në mërësht, të shtikam në shenes. Budala, që doktor të këtu përshkend, doktor të. E, se në po budala. E, me shëm ku, për bërë. Kuu, që farë. Kuu, që farë tipi. Kusha që që jini? A në gjofte? A doktora? A në gjofte? Jo se në gjofta. Shruj tak, vësi se në gjemë e smarë kur, pra njësë se në gjemë. Se njini a i kjo, që shmërëja? Ej, apo vito që... A bën shirë! Ti kishë marjo vla s'ka këto. Ka boj me gani kjo së ka të mëllon e mishë. Gjerde, s'ma të mërë, s'ma të mërë. Ku, s'ka ka në matë. Qa bo? Një dita. O, që shë, a e mirë, si mirë, kjo li. Ma ma shohë që zvala pak... Në më pa dihava ki së temi ishë, ishë ishë ishë... Uje, si, se një rëmi po, që për këto... Së da dojnë me ti mamë. Po, po mamë, mamë. Në shlema mi, në më ishë një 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 që për e këtë një në plan... Ti e ma ma shohë që së hy, së da jetë. Ma, u, pa dihava ki, u doshë. Ma një qekë shërë. Së lepa hiqë më zbatë janë me ta. Gjë Urra me! Ha! Se, këndë ki ditë? Mama shoqës. Mama shoqës? Po, ajo. Arrën shumë, atë ja. Mërë, tre. Ha! Po, po! E, zërti! Shodera, shodera, shodera. Këtu të njëmë, po mërë, mama në shoqës anë e pa e da. Mama shoqës ma interesë. Po, mërë da. Unë e njënën, e! Ku i ma njënën? Jo mërë ty në në tërë, ma këtu që kam. Aha, në tonë, go. Ajo, pa të Vërtetimin e fatë në gjepën e përshë. Ku parla, që parren? Dhe shkaj, është besë, zëvot, mirë, hajtë lemë për ti. Të lutëm për kuptam, po është zotë, lemë më e. Kim, e ke qërë e, unë e për kuptej, për të mirë. Jo, së për kuptonë. Kuptam në mu. Jo, për ti së për në kuptonë në, për. E, përsh, përsh Kosovë, në për të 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 për Lutë, mërë! Shukë me ta një bërë. I, daj, hatë për që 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 jërë, e? Do, mërë! Që kësë kam dhe me hi, mërë! Po, shpër s'pët nga me hi? Në të që të sobë, bre? Qaj s'kun, thja? Thire mërë dhe? Jo, s'për në dhe, s'për në dhe. Të sonë që një sa atë i në shokë. Të të sonë. Që të sonë? Që të sonë? Që të sonë? Që të sonë? Jo, mërë, une i thashti, mi morë i... Jo, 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 kam të shumë. Më përkaj, shumë për të tini. Ate ma hinë, mërë, hinë. Shfar tini, shfar për të tini. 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 Shfar Ah, njëmë, mësë. Oh, oh, prej që nërë rogë, të ke një ashtë në gjinja. He, opa. Te, e, e, shabonë më njënë ashtë qëshish? Ha? Ma mirë, tia, e ma mirë? Ma mirë, ma mirë, ma mirë, ma mirë. Hajtë. E, shonë e tezës.